Komisioni Qendror i Zgjedhjeve të Kosovës ka publikuar listën e emrave të partive që do të marrin pjesë në zgjedhjet e parakoshme të 8 qershorit. Sipas KQZ-s, afati i aplikimit për certifikimin e subjekteve politike është mbyllur në kohën e parashikuar. Drejtoresha e zyres për regjistrim të partive politike dhe certifikim Miradije Mavriqi u shpreh se procesi ka shkuar mjaft mirë dhe në bazë të planit që ka hartuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. KQZ tani do të kontrollojë të gjitha të dhënat e subjekteve politike nëse janë të sakta. Më pas përgatitet rekomandimi për KQZ-n për certifikimin e këtyre subjekteve dhe kandidatëve të tyre. Kjo procedurë vazhdon deri më 20 maj. Deri në orën 24 të ditës së premte në zyrën për regjistrimin e partive politike dhe certifikim, kanë aplikuar 31 subjekte politike, prej të cilave 19 parti, 7 iniciative qytetare, 1 kandidat i pavarur dhe 4 koalicione. Partia Demokratike e Kosovës edhe kësaj rade ka pritur minutat e fundit të kohës për të aplikuar për certifikim për pjesëmarrjen në zgjedhjet e 8 qershorit. Disa minuta para orës 24, aplikimet dhe listat me kandidatët për deputet i ka dërguar edhe AK-ja, Vetëvendosja dhe AKR-ja.